Gëzimi për spitalin nuk i zgjati shumë Gzim Bajramit, drejtor të deritanishëm të këtij institucioni. Krahas kumtimit për ndërtimin e spitalit të ri, Bajrami dje ka marrë një lajm tjetër, vendimin zyrtar nga drejtori i QKUK-s Curxhocaj se i është ndërprer kontrata e punës si drejtor spitali. Këtë lajm të hidhur për të e konfirmoi vet Bajrami, tha se kjo e pa drejt ju bë me qëllime të caktuara. Ai madje shkarkimin e tij e lidh me projektin e spitalit. Faktikisht unë marr pëlqimin e bordit QKUK-s, marr pëlqimin e ministrit dhe kryeministrit për fillimin e tenderit, ndërsa drejtori i QKUK-s u më thirr mua në performancë të nesërmen, edhe të pas nesër del me një njoftim që se nuk e kam kalu performancën. Edhe do me thonë një ditë me vonë, më lëshon vendimin që më ndërprejet kontrata. Në bazë? Në bazë, kënë se unë nuk kam bërë performancë të mirë. Por 6 muaj. Se po e lidhni me projektin e spitalit? Po e lidhëm në realitet se ai ka qenë kundër. Drejtori i QKUK-s ka qenë kundër fillimit të spitalit. Me qenë se zotimin e parëve, mjeteve që kemi pas 450.000 euro, ai ka dëshiru që ato mjete të shfrytëzoj për qëllimet veta në QKUK, të bëjnë renovimin apo intervenimet në ambulantët specialistike të QKUK-s. Dhe kujtoni që kjo është një hakmarrje? Besoj që po. Me qenë se ju si gazetar dhe si vendas të me e dini ju shumë mirë se çfarë performancë kam pasur ne, se në çfarë pozite ka marrë para 4 vite spitalin dhe çfarë është sot. I paralajmëruar për performancë negative që ka bërë drejtori i spitalit Gzim Bajrami, ishte edhe kryetari i komunës Muharrem Sfarqa. Ka edhe matje të performancave të drejtorit të tashëm të spitalit, të cilat, sipas njoftimeve që kam dhe nga kontakti jemi drejt për drejt me te, ka një matje të performancës negative për fatkeq nga drejtori i shërbimeve universitare të kështu të klinikave tona, nga drejtori Curxhocaj. Unë dëshiroj që këtë matje të performancës mos ta lidh me çështjen e këtij spitali, për shkak të prirjeve pozitive që kam, por megjithatë mendoj që do të gjenden mënyra për ta tejkaluar këtë situatë dhe kjo nuk do të shndrohet në pengesë për realizimin e këtij projekti madhor. Gzim Bajrami tha se detyrën do ta dorëzoj pa kurfar pengese, por që ankesat e tij drejt institucioneve relevante nuk do t'i ndalë derisa ato të shqyrtohen detajisht. Tjetër, unë nuk është problem, unë ankesat dhe njoftimet i kam bën në Ministritë të Shëndetësisë, në bardë, ankesën e kam bën, po mendoj reagimin e kam bën tek drejtori, kështu të mirën parasysh se është e pamundur të më ndërpritet kontrata në bazë të thënies së tij që unë kontratën, po mendoj unë performancën se kam kalu, ndërsa unë kam njoftime para 10 dite që ka citu vetë drejtori, që në performancën do të vlerësoj negativisht dhe s'do të pret shtatori. Kjo është, e thoni, shumë e vërtetë dhe reale. Unë problem të tillë kam pas me ta kur kam marrë mandatin e dytë, edhe pse kemi paneli ka vendos për mua, thjesht me pojën e kam qenë shumë larg kundër kandidatëve të tjerë dhe u mundu që mos më nënshkru kontratën. Kështu që është deshtë të marrë masa tjera, shembull të bëj ankesë të thesa është vendosur në favor timin. I kontaktuar me telefon, drejtori i QKUK-s Curxhocaj tha se vendimi i tij për ndërprerjen e kontratës së punës për drejtorin Gzim Bajrami bazohet në arsyet për performancë negative të punës që nuk ka arritur as deri në 50%. Deri në zgjedhjen e drejtorit të ri, personeli i spitalit vendosi që si ushtrues detyre të emërohet Bejtush Jaha, specialist i këtij spitali.